ψυχό. Ο ηλιός. Τσέχνω. Ωχ, κέσο, κέσο δέα, ζεστο, κέσο μα δέα. Ωι, ζάμα. Ζω τρικλέτων. Αφιλόι με σκρίμεν. Ωχ, νήσι αφιλόι. Ai, Nisia. Comuna Ion. Comuna Ion. Ca pe res, te iași la conșă. Conșă? Ne plățesc în profunditor. Dar e să ce vin. Le mecătă. Mecă. Mecătă. Ce-a pe inioare? Tot mimoara ta ce ne-a stupit. Hai, fere necania, hai! Hai și tine necania, hai, ok? Lume! Hai! Uf, bine! Vezi? Në start një palestër e basketit. Qash, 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 shkrujnë. Palestër. Palestër e basketit që në vitët parkete, po. Plus një salë për karate, qash. Edhe 500 topa basket. Qash, shkrujnë, topa, topa, 300 topa. 300 topa. Qash. Topa. Qash, topa. Futbolit, 200 basket. Qash, qash. Qashtu. Po tjetra na vyjnë në ndërtemi fushës futbolit, ja, së përkanë ku me lujtë janë u mërdhin të... Qashtu, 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 shushu, fushë. Fushë, fushë. Edhe një sol të karates, më thonë me shirita, me gjitha. Qashtu, ku i kene marrë? Te dhe të hëndbolit. Ku i kene marrë të? Ja, po menoj me i bojë nëzë. Qashtu, qushu. Po e komën e kostën këtu ka kushtu rrethe... Gjithë këto, dhe më thonë, është kosta për 150 mjarë që për kërkoj për juve, ne. I kena shu gjithë, i kena verifiku. Se kene a? Ja, se kene. I qa rëndy? Në i rëdha për qëto, në i vip të juve. Ja, s'ko ku shoh, ja s'ke ku shoh, është jetë si e balabarë. Ka jetë si e s'ko ku shoh. Kur gjithë i shka të? Ja. Heq. Ja. Kërra tjetër, dhe. A për tjetër? Me e bo pak ma të mirë, se fëmit nuk po kanë ku me lujtë. Qashtu, qashtu, qashtu. Masa ne, nuk po kanë ku me flejtë. Qashtu, fëmija. Fëmi, me thë. Fëmija, fëmija. Fëmija. Edhe krebeta, pra, edhe një salë tjetër aty ku kanë me flejtë. Fëmija. O, ljo, krebeta. Shkruje, së prajë, në shkuj kene marë, po? Parit pitje, vala. Nuk po, u shoja për ne. Heqesh? Jo, heqesh, vala, heqesh. Heqesh? Jo, heqesh, tre krebeta? Ja, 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 s'ko, faliminirës, faliminirës, ditër e mi, jes. Jo, faliminirës, por. Ja, tjetër, bra, tjetër, tjetër, tjetër. Tjetër, no, më në shumë tjetër, tjetër? Tjetër. Grytar që bonen, a e mirë, qa po tre? O, ku je, a e mirë, ku je. Qa i samë shumë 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 shumë. Unë në gjëndriti, jo më ishë mërgosur, edhe më ardhe të te kryetare, kom një ide, kom një propozim. Po e kom këtu në tua, nuk e komar në vjesë, kom shku në kërkon, qashtë. Zotë kryetar, mu përmje mirë që nga përshimi sot të për të shë live, ku më banë televizion një shumë njëra. Qashtë. Mu më pëlqena e puna kër fletë për muzikë.
e fenomenal, zotë kryetar. A din që Allah shtë me thonë zotë kryetar? Do se ndërtuni bërg, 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 apsane. Bërg 3. Bërg 3. Se që kjo e kone 3 vjetë në që vjetër, veç parë. Bërg, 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 Bërg 3, se unë më konë i burgosu nëjësi pa të vjetë diqka, i më konë i ri, pa të vjetë diqka, më kanë arrestu 3 vjetë, i më konë bërë, jo në kushtë katastrofalja, jo në kushtë katastrofalja, besëm, besëm, s'ka shtretër, s'ka dera rinqelë për natën, qashtë, qashtë, qashtë. Plus, të kryetarë ka mi, ka pacova ka 30 kg. Shkri pacova. Pacova. Me, nëse shkruj. Pacova që ka dush. Të gjela pacoja, është qka është? Alla, ba. Edhe, zoti kryetar, fajnë deri shumë, staroj, si si e ti e në kësmet, në që së ndreshin kushtet, unë herë dhe kur, ku me u këthy prapë në bërë. Shihemi, Mr. President, rest in peace, Mr. President, si. Lume, shkruj seriosisht, qka të mune? Qërë bërë? Shkruj seriosisht, qka të mune? Qëta shasti zose du? 150.000 euro. Kujnare? Ti alokohen firmes tante lume për ndërtimin e burgut 3. Kuku? Se kur si dhjet mas ki mandati sa glom në qatë burg ka me kam bilem ti kam kushtet.